i arritët për i të shmërit që publiku kishte, apo nesër do të kuptoni. Qëfar prisën demokratët, qëfar prisën i shqiptarët nga kjo protest e lajmëruar që prej tre muajsh, dhe qëfar arritët të realizonit ju? E para protesta nuk është para lajmëruar për tre muaj, është thënë që do të ketë protesta. Kjo protest është para lajmëruar dhe avë më parë. Që do të fillojnë që në shtatarë? Po, është thënë që do të fillojnë një sezon protestas, jo kjo protest dhe uh, mendoj unë që nuk është nuk janë arritur për tona, po janë tekaluar. kaluar. Jo janë vetëm to. Jan te kaluar. Do të thonë çfarë prit çmërisht dhe çfarë jo çfar konsideroni jo ju tekaluar. Jo vetëm, jo vetëm në për tona, po të shumë individëve, uh, analistëve, gazetarëve, të cilët mbase me drejt mund kishin dyshimet e tyre për mungesë pjesëmarrje, për mungesë fuqie, për mungesë fryme, për mungesë realiteti, vërtetësie, sinqeriteti, sepse pa këto ti nuk i mbush do të të shesh. Do gjoj disa raskapitje në për disa studio. Në me thënë, për ju ishte arritje të mbush një të sheshin? Jo, nuk ishte arritje, për e unë kalim kuptoj, tani, unë kuptoj që lajmin një do një të aboni ishte arritje që mbush e Jo, ajo ishte fakti që të regon që sinceriteti i kësaj opozite, vërtetësia i kësaj opozite, është në një linjë me besimin e qytetarve që kjo qeveri duhet të largohet një orë më parë. Në të kundërt, qytetarët nuk mbushin sheshët. Në të kundërt, ai shesh nuk mbushesh në këtë formë dhe në këtë mënyrë siç ka ndodhur sot, të cilën çdo njerëj që ka qenë në protesta mund ta thotë që kur s'ka pas një pjesë marrje të tillë. Tani, ata të cilët thonë që u bë protesta për ju ikët dhe mendojnë protestën si diçka që ndodh sot dhe mbyllet sot, kanë vetëm një fjali, e keni gabim.